Senart ka studiuar persishten dhe arabishten duke qëndruar një kohë të gjatë në lindjen e mesme. Jeton në Barcelonë dhe ligjëron arabishten në universitetet e Barcelonës dhe të Berlinit. Ka botuar 7 romane vlerësuar me çmime prestigjioze dhe të përkthyera në shumë gjuhë. Përsosja e qitjes, Përjet Orinokos, Zona, Alkooli dhe Nostalgjia, Rruga e hajdutëve, Gjithçka do të harrohet dhe Busull është nderuar me çmimin Goncourt. Tregoju për beteja të mbretërit dhe elefantët është vlerësuar me çmimin Goncourt të gjimnazistëve, zgjedhur po ashtu si njëri nga romanet më të mirë të vitit nga Akademia Goncourt. Mirëmbrëma të nderuar teleshikues, sonte kemi një nder të veçantë, kemi në studio një nga shkrimtarët më të njohur bashkohor francez, zotin Mathias Senart, të cilin do ta dëgjoni bisedën së bashku që do ta bëjmë dhe që do të jetë një kënaqësi e veçantë për mua edhe për ju. Mirëmbrëma zoti Enar. Mirëmbrëma. Mirë se erdhët në studion ton. Faleminderit. Ju falenderoj sepse e di që ishit në udhëtim dhe sapo vini nga Prishtina këtu. Madje keni ardhur direkt në studio. Direkt në modern në studio. Pa problem. Ishte udhëtim i këndshëm. Me këtë rast pat edhe një pjesë të Ballkanit, Po, e vërtet. pjesë të ish Jugosllavisë, edhe Shqipërinë. Edhe Shqipërinë. E keni herën e parë që vini? Po, hera e parë që vi në Shqipëri. Edhe në Kosovë? Po, edhe në Kosovë. Besoj se është interesante për ju kjo vizitë. C'est tout à fait passionnant de voir un pays... Padyshim shumë të rejse, të shohësh një vend të ri me kaq shumë të rinj plot me energji që dëshirojnë të arrijnë ndryshimin. Shumë të rejse. De changement, c'est toujours extrêmement intéressant. Ah oui. Me sa di keni ardhur në kuadrin e një programi të ambasadës së Francës. Oui, exactement, c'est un programme de coopération Po, gjithçka ishte në kuadër të këtij programi letrar që më shpuri në fillim në Shkup. Edhe në Shkup. Po, ku qëndron ideja e programit? Ju takoni dhe diskutoni me studentë frëngjishtes? Il y a des rencontres avec des étudiants de français. Po, me studentë të gjuhës frënge, me profesorë të gjuhës. Dje për shembull, në Prishtinë ishin mbledhur më shumë se 200 studentë nga e gjithë Kosova për të më dëgjuar. Sa mirë, ishte në universitet? Po, në universitet dhe në bibliotekën kombëtare. Po, dhe që ka dhe një arkitekturë shumë të veçantë. Po, pikërisht, shumë e veçantë. Më duket se është ndërtuar në vitet 70. Oui, c'est un mélange comme ça un peu. Është një përzierje e modernes me disa tipare tradicionale, të paktën kështu duket nga kupolat e saj. Kam dëgjuar që të gjitha materialet, fije dhe gjithçka që përzihen atje së bashku janë ndërtuar në mënyrë të tillë për të dhënë idenë e trurit. Po, nuk e di a është e vërtet, por shumë interesant. E kam dëgjuar disa herë, por më pëlqen mjaft kur e shoh. Ju keni botuar shumë libra dhe disa prej tyre janë përkthyer dhe në shqip, nga një shtëpi botuese e Kosovës, mjaft e njohur, Buzuku. Ja ku i kemi disa prej tyre, se ju keni shkruar shumë më tepër se kaq. Besoj se është kënaqësi të shihni librin tuaj në një gjuhë tjetër. C'est un plaisir d'avoir les livres dans une autre langue. Bien sûr. Être traduit, c'est vraiment... Sigurisht, përkthimi është një kënaqësi e madhe për një autor. Deri më sot unë jam përkthyer në mbi 30 gjuhë dhe ndoshta më shumë. Dhe çdo herë është një aventurë e bukur, sidomos në gjuhët që nuk i njeh. C'est aussi une façon de communiquer avec des gens avec lesquels është një mënyrë për të komunikuar me njerëzit, gjë që është e pamundur pa ndihmën e përkthimit. Për shembull, unë nuk di të them as mirëmëngjes as mirupafshim në shqip, por me ndihmën e përkthimit ne komunikojmë. Kjo është magjia e përkthimit që na lejon të vizitojmë dhe vende të tjera, si unë, për shembull, që ndodhem këtu tek ju. Sonte keni takimin këtu në Tiranë. Po, do të jetë në bibliotekën kombëtare. Le të fillojmë të prekim pak dhe librat tuaj. Ja ku i kemi 4 prej tyre. Ja një libri juaj Zona, 2 fjalë për subjektin, për teleshikuesin që na ndjek. Et 2 mots seulement pour le sujet, pour les téléspectateurs que nous suivent. Alors Zone, j'ai écrit en 2008. Këtë libër e kam shkruar në vitin 2008 dhe me të kam fituar disa çmime në vendin tim dhe jashtë. Comme une grande mosaïque. Është si një kërkim në mesdhe, që në shekullin e 20 ka qenë një mozaik.
E kam shkelur për shkruar përmes dhunës së luftës. Përse e kam bërë kështu? Ju e dini që një nga autorët e parë që ka shkruar përmes dheun është Homeri, i cili te Iliada e nis letërsinë e mesdheut të Europës me 24 këngë mbi luftën e Trojës. 24 chants sur la guerre et sur la guerre de Troie. Et Zone Dhe romani Zona e rimerë këtë strukturë, pra 24 kapitujt, dhe rindërton edhe ajo me disa referenca nga Homeri, një mozaik të historisë së mesdheut, kryesisht në shekullin e 20. Një udhëtim si ai i Ulisit. Është më shumë Iliad se sa Odise, por mbetet gjithë një Homeri. Këtu kemi një libër tjetër, për sosmëria e qitjes, ku tema është krejt ndryshe. Oui, ça c'est mon premier roman, La perfection du tir. C'est le premier roman que j'écris, c'est le premier roman publié il y a 15 ans maintenant, et ça raconte... Po, ai është romani im i parë që kam shkruar para 15 vjetëve dhe bën fjalë për luftën civile në Liban. Comme une histoire condensée de la guerre civile libanaise à travers... Është historia e vështirë e dashurisë së një tëriu në ato rrethana. Se ju keni jetuar në Liban? Po, kam jetuar atje. Për herë të parë, kam shkuar sa po mbaroi lufta. Banova në Beirut dhe dhash mësim në Institutin Francez. Jeni specialist dhe studiues i qytetërimit i kulturës dhe i botës orientale. Ishte një zgjedhje juaja? Përse ky drejtim që morët? C'était un choix, c'était une vocation, comment c'était pour vous? Moi, quand j'étais enfant, c'est peut-être parce que justement j'ai grandi... Unë jam rritur në një skaj të Francës perëndimore, ku nuk ndodhte gjë e madhe dhe ku ndoroja për vende të larta egzotike dhe aty u apasionova nga bota arabe, nga Irani, dhe kur mu dha mundësia, bëra studimet për botën arabe dhe për letërsinë persiane. J'ai fait des études de langue et littérature arabe et de langue et littérature persane. Që janë dy gjuhë shumë të ndryshme. Très différentes, qui n'ont rien à voir. Shumë të ndryshme. Në fillim në Paris, në Institutin e Gjuhëve Orientale, e më vonë shkova në ato vende për t'i mësuar më mirë. Dhe jetuat në vendet e lindjes për një periudhë të gjatë. Oui, plutôt en tout une dizaine d'années. Pas seulement à Liban. Po, shumë gjatë. Në Liban, në Siri, në Iran, në Egjipt, por jo në Turqi. Por kam kaluar sepse është vend i kyç. Po, vend i kyç mes perëndimit dhe lindjes. Padyshim, sepse perandoria otomane ka edhe një histori europiane. Nous, dans les Balkans, nous le savons très bien. Alors, ici, parce que ici nous avons... Po, ne në Ballkan e dim shumë mirë. Ja ku kemi këtu një nga librat tuaj të vendosur, subjekti ishte vendosur në Konstantinopol në kohën e perandorisë otomane të shekullit 16. Dhe e gjej shumë interesant personazhin e Michelangelos. Besoj se subjektin e keni bazuar mbi një episod real. Oui, en tout cas, ce qu'on sait, donc on est au tout début du XVIe siècle. Michel-Ange, donc l'artiste. Është një histori që dihet dhe që daton në fillim të shekullit të 16. Michelangelo, artisti i njohur, është rreth 30 vjeç, ndodhet në Rom ku punon për papën Juli II. Papa luftëtar siç quhej, i veshur si kalorës lufte, që të mbrojë krishtërimin nga otomanët. Por ai nuk i paguan mirë artistët që punson. Michelangelo mërzitet dhe vendos të kthehet në shtëpi në Firenze. 2 javë më vonë, pasi është kthyer në qytetin e tij, mbërrin një ftesë nga sultani i Stambollit, Bayezidi II, ku i shkruan që të vinë në Konstantinopol për të ndërtuar një urë në Bririn e Artë. Kjo është ajo që dihet, aspekti historik, ajo që ka treguar vetë Michelangelo dhe që e ka shkruar edhe biografi i tij, Ascanio Condivi. Dihet që janë në mes edhe murxhrit franceskan që sjellin këtë ftesë, por dihet edhe Leonardo da Vinci është kontaktuar nga sultani. L'aspect historique des choses, voilà ce qu'on sait. On sait, c'est pas dans les archives, c'est raconté par Michel-Ange lui-même, par l'intermédiaire de son biographe, qui s'appelle Ascanio Condivi, qui raconte ça exactement comme ça. On sait même que ce sont des moines franciscains qui transmettent cette invitation. Jo, Da Vinci nuk ka shkuar. I kërkohej një projekt për urën, edhe sot njihet ky projekt i urës te Briri i Artë. Mais il est allé ou non? Non, il n'est pas allé. Oui. Il a été contacté. Il a été contacté, il a même dessiné un pont. On possède le dessin du pont pour la Corne d'Or, on le possède.
Por nga pikpamja e ndërtimit, kjo ur ishte shumë e vështirë për të ndërtuar. Atëherë mendojnë të ftojnë një tjetër artist të Zotin, më të ri, që ishte bërë i famshëm nga studioja e tij e Davidit. Un artiste plus jeune, mais qui est néanmoins extrêmement célèbre, à cause de la statue du David, évidemment, de Florence. Et voilà, ça c'est tout ce qu'on sait pour l'histoire. Ensuite, on sait que Kaq dihet edhe se 2 muaj më vonë Michelangelo shkon në Bolognë, pajtohet me papën dhe rikthehet në Rom. Et donc quand j'ai découvert cette histoire, je me suis dit ah ça c'est magnifique quand même, parce que ça dit beaucoup de Kur e dëgjova, mu duk kjo histori shumë interesante dhe për faktin e marrëdhënieve të institucioneve politike të perandorisë otomane me Europën. Ata dinin gjithçka që ndodhte atje, sepse sa po merr vesh që Michelangelo është i lirë dhe jo te papa e fton. Pra kishte çdo informacion. Donc ça veut dire qu'ils étaient extraordinairement au courant de ce qui pouvait se passer. Il y avait des services d'intelligence. Bien sûr, extrêmement puissants. Et donc je me suis dit mais qu'est-ce qui se serait produit si Michel-Ange était allé Atëherë pyeta veten, çfarë do të kishte ndodhur sikur Michelangelo të kishte shkuar në Stamboll? A do të mund të shkonte? Çfarë do të kishte parë në atë kohë dhe si ishte Stambolli në atë kohë? Et qu'est-ce qui ferait, par exemple, qu'on n'aurait pas le pont aujourd'hui? À quoi ressemblerait ce pont? Comment est-ce qu'on aurait pu le construire? Qu'est-ce qu'aurait vu Michel-Ange à l'époque? À quoi ressemblait Istanbul? Këto ishin pyetjet që I bëra vetes dhe që I përgjigjem me këtë tekst të vogël. Assez bref. Që I keni zgjeruar me fantazinë tuaj letrare. Oui, bien sûr, il faut Po, padyshim. dans un livre. Kam lexuar që kanë shkruar për librin tuaj se këtu kemi takimin e një njeriu të rilindjes, të një europiani me bukuritë e Orientit. Dhe unë mendoj se ju e keni shprehur vërtet shumë bukur këtë. C'est vrai, disons que je pense, j'ai essayé d'imaginer un peu toutes les différences de Unë përpoqja të përfituroja ndryshimet e asaj kohe mes Italisë që po hynte në epokën e rilindjes, por që mbetej gjithsesi një vend shumë në errësirë, me shumë luftra e sëmundje dhe që nuk shkëlqente akoma, me Stambollin, me Konstantinopolin, që aso kohë ishte në apogjeun e vet. Istanbul, ex-Constantinople, qui est presque à son apogée. Enfin, si on considère que l'apogée, ce serait Soliman le Magnifique, par exemple, bon, on est juste avant. Oui, juste avant. Donc, on a déjà la mosquée de Bayazid, justement, évidemment Saint-Sophie, et puis cette immense lumière de... Jemi në prag të ardhjes të Sulejmanit të Madhrishëm. Stambolli, pra, ishte një qytet shumë I hapur dhe tepër kozmopolit. Atje gjendeshin venecian, gjenovez, hebrejt nga Andaluzia, grekët, pra nga të gjitha kombet. Dans cette capitale du Grand Turc, on trouve aussi bien des Vénitiens, des Génois, que des Juifs venus d'Andalousie, des Grecs, enfin, toutes les nations et toutes les langues. Oui, c'était la nature. E tillë ishte natyra e perandorisë në atë kohë, veçanërisht Konstantinopoli. Në disa aspekte mbeti I tillë. Po, mbeti I tillë për një kohë mjaft gjatë, deri në shekullin e 19. Jusqu'au 19e siècle. Oui, c'est resté comme ça. Në libër keni treguar dhe një skicë që ndoshta është e Michelangelos? Alors c'est un dessin d'un pont, oui, effectivement, qui est inspiré d'un pont. Michel-Ange n'a pas construit de pont. Michelangelo nuk e projektoi urën, por në Firenze ndodhet një urë që u ndërtua sipas skicave dhe ideve të Michelangelos. De Michel-Ange, dont on sait qu'il est fait avec les idées de Michel-Ange. Një nga personazhet që ju e përshkruani me shumë detaje dhe që na tërheq në shqiptarëve, e përfituroi si kjo gjë tërheq dhe më shumë kosovarët, është Mesihi, poeti, Mesihi nga Prishtina, që është dhe një personazh real. Messihi, c'est un personnage historique, réel. Après, en tout cas, Après, c'est peu dire réel. Messihi de Pristina, donc en turc, Messihi Prishtinase, il est Po, ai është një personazh historik, shumë I njohur I letërsisë otomane, poet I famshëm, por edhe skribi, sekretari I vezirit të madh, Ali Pashait, në kohën kur Michelangelo arrin në Stamboll. Au moment où Michel-Ange arrive à Istanbul. C'est un poète très attachant qui a écrit des descriptions un peu des villes de l'Empire. Il a un poème très célèbre.
Është tepër I njohur dhe ka përshkruar në veprat e tij jetën e perandorisë. Un genre assez connu à l'époque en vers. Et c'est un peu un débauché, Ka edhe një poem shumë të famshme mbi pranverën. Poeti ndjeshëm, e tepër simpatik. Ai krijon kontrast me Michelangelon. Dans le contraste qu'il produit avec Michel-Ange. Oui. Mais est-ce que vous avez, est-ce qu'il y a des Ka ndonjë documents mundësi que të peut-être jenë ils sont takuar? rencontrés? Non, bien sûr. Non, bien sûr. Mais Il y a c'était quelques contemporain, indices, oui. ils sont contemporains et très certainement si Jo, Michel-Ange por était nëse allé à Michelangelo Istanbul, do të kishte shkuar në Stamboll, patjetër do të ishte takuar me Mesihin. Alors, il y a quelques indices quand même un peu troublants sur cette histoire de Michel-Ange à Istanbul. Et Gjendet notamment, një dorëshkrim I vet Michelangelos, një sonet I shkruar nga dora e tij me autograf I nënshkruar Michelangelo in qui Turchia. est signé Michelangelo in Turchia, Michel-Ange en Michelangelo në Turqi. Et donc ça c'est déjà un indice. Après on explique ça d'une autre E shpjegojnë këtë shpesh si një sonet kundër papës, meqense ai e përfituron veten në Turqi. Ka edhe një skic të njohur me planet e Shën Sofisë, veçanërisht kupolës së Shën Sofisë, nga e cila Michelangelo do të frymëzohet kur të ndërtojë kupolën e Shëmpjetrit. Dont Michel-Ange s'inspirera pour quand il construira le dôme de Saint-Pierre. Por megjithatë, nuk gjejmë asnjë dokument që të vërtetojë që ka qenë në Stamboll. Mais évidemment rien ne permet d'affirmer qu'il y est allé lui-même. Oui, oui. Në libër keni disa letra që Buonarroti u dërgon vëllezërve të tij. Po, janë krejt autentike. Janë autentike? Sauf que la tradition nous les donne comme si elles étaient datées Tradita de Bologne. thot se janë shkruar në Bolonjë, por mua më vjen mirë të mendoj që I ka dërguar nga Stambolli. Oui, ça se semble, ça sonne. E marr me mend se për studentët e Prishtinës që kanë lexuar librin, personazhi I Mesihit ishte shumë të rëndës për ta. Très sympathique pour eux. Ils ont trouvé. Et à Pristina, ils étaient très heureux de voir qu'on remettait. Bon, il y a une rue d'abord, Messihi de Pristina à Pristina. Ah, je savais pas. Oh, shumë të rëndës për ta. Në Prishtinë ka edhe një rrugë me emrin e poetit Mesihi. Prandaj ishin kureshtar të shihnin një shkrimtar francez që kishte shkruar për një poet otoman. Ottoman plutôt lointain, ça leur a fait très plaisir. Oui, parce qu'ils ont fait, je sais, qu'ils ont fait plus de recherches que nous sur cette période des Po, poètes. sepse me aq sa kam ndjeni, ata kanë bërë më shumë studime mbi poetët e asaj periudhe të perandorisë otomane në Ballkan, që shkruanin në gjuhën osmanishte. Osman vient. Il avait une sorte de l'ottoman Oui, bien sûr, mélangé avec l'osman. Et ils l'ont étudié mieux que nous sur ça, sur ces poètes de cette période. Oui, alors il y a des poètes, vous savez, albanais, Kishte edhe poet shqiptar që shkruanin otomanisht. En ottoman. En ottoman, bien sûr, Oui. et même en persan, beaucoup. Oui, il y en a, même ici, dans les villes de l'Albanie, Berat, Argyrokas, il y avait des groupes. Po, edhe këtu, në qytetet tona si Berati, Gjirokastra, kishte grupe poetësh që shkruanin në atë mënyrë. Parce qu'il y avait les rimes spéciales qui. Mais c'est assez beau d'ailleurs, ces histoires de s'imaginer que Shumë interesante, ta mendosh se si ato poema persiane të largët që flisnin për dashurinë mbrinin deri këtu, nga qendra e Europës deri në Indi. Le centre de l'Europe jusqu'en Inde. Oui, C'est assez fascinant. jusqu'en Inde, oui, Oui, c'est l'Est vrai, de ça. l'Inde. Oui, c'est très intéressant. Po, Pourquoi pse ce ky titre? titull? Alors le titre, en fait, provient d'une citation de Rudyard Kipling, le très grand écrivain anglais, qui a grandi en Inde et qui a beaucoup écrit sur l'Inde, justement. Në të vërtet, titulli vjen nga një citim I Rudyard Kiplingut, shkrimtarit madh anglez. Në një nga tregimet e tij ai flet për takimin me një plak të mençur indian, I cili e pyet se çfarë pune bën. Ai thot se ishte shkrimtar. Ah, ti shkruan për ata që nuk din të shkruajnë. Jo, unë shkruaj histori për anglezët. Atëherë, I thot indiani, nëse ata janë fëmijë, tregoju për betejët, mbretërit dhe elefantët, por jo për të rriturit. Tregoju edhe për dashurinë dhe gjëra të tilla të ngjashme. Dhe ky është funksioni I dyfisht I letërsisë. Ky ekuilibër midis së mrekullueshmes, imagjinatës dhe realitetit. Cette espèce justement d'équilibre entre le merveilleux, l'histoire, l'imaginaire et la réalité, c'est un peu ce qui se produit dans ce récit. Voilà. Do vazhdojmë të flasim për librat tuaj, por tani do ta ndërpresim për një hapësirë publicitare.
Nous y sommes ici, de nouveau. Ja ku jemi përsëri këtu, dhe tani do të flasim për një libër shumë të rëndësishëm për ju dhe për të gjithë lexuesit që kanë marrë në dorë, që titullohet Busulla, me të cilin keni marrë çmimin Goncourt. Ju keni marrë shumë çmime të rëndësishme në Francë dhe në vendet e tjera, por mendoj se Goncourti ka një rëndësi të veçantë. Ah oui, c'est pour un auteur français. Po, për një autor francez është padyshim çmimi më i rëndësishëm. I botuar në vitin 2015. Oui, il y a Po. 3 ans. Il y a 3 ans, très récent le livre. Oui. Në këtë libër edhe vetë teknika e të shkruarit është shumë origjinale. Original que vous avez utilisé. Ah oui, vous trouvez? En fait, le Boussole, c'est une nuit d'insomnie. Oui. Në libër tregohet një natë pagjumësie, herfyer nga personazhi që quhet Franz Ritter. Oui, il est autrichien, il est viennois. Oui. On est chez lui à Vienne et c'est lui qui nous raconte son histoire. Ai është austriak, jemi në shtëpinë e tij në Vjenë dhe ai pra na rrëfen natën e tij të pagjum. Nuk e zgjumi sepse pasdite ka marrë një letër shumë misterioze nga gruaja që ka dashuruar gjithmonë në sekret, nga Sara. De la femme qu'il aime plus ou moins en secret depuis toujours, Sara. qui s'appelle Sarah. Oui. Et Ai fillon e mendon për të gjatë gjithë natës dhe kujton historinë deri në mëngjes. Toute leur histoire, leur voyage en commun, jusqu'à l'aube. Ju keni përdorur një monolog të brendshëm, pak dialogje, gjithnjë mendime, nostalgji. Oui, mais il y a quand même des dialogues. Il y a dans les pages, oui. Oui. C'est un monologue intérieur, mais il est quand même... Oui. Mais plutôt, c'est la pensée. En fait, on va voir, il y a beaucoup de types de textes dedans. Oui. Il y a donc ce monologue de Franz. Oui. Des textes Po e vërtet, kam disa dialogje kryesisht nga monologu i Francit, tekstet që ai lexon, dialogje në formën e pjesëve teatrale, ka letra. Janë 9 kapituj dhe çdo kapitull ka të shënuar orën e tij. Il y a une heure exacte. Oui. En fait, dans le livre, comme il est question aussi beaucoup de musique, puisque Franz Ritter est un musicologue, Oui. le temps Meqense Franz Ritteri është muzikolog, koha në libër ritmon si një metronom. Ajo koha rrjedh me 90 sekonda për faqe. Kështu ne e dim saktësisht sa është ora në libër, një sahat i vërtet. Donc on sait exactement quelle heure il est dans le livre, comme si c'était une véritable horloge. Oui. Et dans la boussole, vous avez repris... Në këtë libër keni rimarrë përsëri temën e takimit midis dy botëve, të qytetërimit lindor me atë perëndimor, të kulturave të tyre. Alors Franz Ritter est un musicologue, un spécialiste des relations entre l'Est et l'Ouest, entre l'Orient et l'Occident en musique. Et Sarah est-elle plutôt une spécialiste de littérature comparée, histoire, on ne sait pas trop, qui s'intéresse aussi à Franz Ritteri është muzikolog, specialist për të dy botët në fushën e muzikës. Sara është më shumë specialiste e letërsisë së krahasuar. Edhe ajo interesohet për marrëdhëniet lindje-perëndim. Romani prek historinë e Europës në lidhje me lindjen e mesme, kryesisht në shekullin e 19 dhe të 20. Çfarë është orientalizmi? Cilët janë artistët, arti i tij, muzikantët, shkrimtarët, por edhe shkencëtarët. Peintres, musiciens, mais écrivains, mais aussi scientifiques. Scientifique, oui. Est-ce que c'est les linguistes, les spécialistes de la langue, de la littérature, de l'histoire. Oui. C'est un monde qui se connaît moins. Dhe kjo është një botë që njihet më pak se sa politika dhe në përgjithësi historia. Oui, bien sûr, on voit moins, on connaît moins Pourtant, ça ont été des acteurs assez décisifs, souvent, de ce qui a pu se produire. Po, megjithse ata kanë patur personalitete të shkëlqyer në shekuj, por përgjithsisht ne I njohim pak shkencëtarët. Ata që korrigjuan për shembull platformën e Napoleonit kur ai shkon në Egjipt, nuk I njohim. Ata që merreshin me politikat e gjermanëve për lindjen e mesme gjatë luftës së parë botërore, për shembull. Këto gjëra botohen tani dhe unë pasionohem kur I lexoj sot. Et donc c'est assez passionnant de les retrouver aujourd'hui. Keni personazhe të vërtet, keni të trilluar dhe bëni këtë përzierje në mënyrë shumë letrare. Avec une manière très littéraire. Oui. C'est un mélange du réel et
littéraire, de la réalité littéraire. C'est ce qui m'intéresse, c'est-à-dire c'est de donner à la fois le plaisir du roman. Po, sepse unë dëshiroj të jap njëkohësisht kënaqësinë e romanit dhe në të njëjtën kohë të jap edhe dijeni, njohje, siç ndodh me Dashurinë e Sarës me Francin. Dua që edhe lexuesi të bjerë në dashuri me gjërat që unë tregoj, të ngjall dëshirën për kënaqësi, por edhe për dijen. Susciter le désir, l'envie et le plaisir. Në shkrimet për librin tuaj, gjeta dhe mendime se ndoshta libri ishte një homazh për Sirinë. J'ai vu qu'on commentait, par exemple, que peut-être le livre était un hommage à Syrie. Oui, c'est vrai que une grande partie du livre se passe en Syrie. Les Syriens... Po, sepse një pjesë e madhe e librit është në Siri. Libri u kushtohet sirianëve. Unë vetëm kam jetuar atje dhe tragjedia siriane më prek nga afër. Kuptohet që doja ta përçoja edhe në libër këtë ndjenjë. Do të doja të kisha më shumë shpresë për Sirinë, por ajo që po ndodh atje është një madhësie të papërfytyrueshme. Keni një kapitull në libër ku flisni për orientalistin e njohur Edward Said edhe ku hapni një diskutim për të, jo kritik. Peut-être vous avez une note pas de critique, mais de discuter. Non, pas du tout. Non, moi, je suis un grand admirateur de Saïd. Je pense que c'est vous discutez des notions. Oui, en fait, ce qui s'est passé, c'est que Edward Said, à mon avis, ouvre une réflexion extrêmement importante. Po, padyshim. Ai është një personalitet i madh. Mendoj se Eduard Saidi hapi një diskutim tepër të rëndësishëm mbi orientalizmin, por kanë kaluar 40 vjet. Në 40 vjet gjërat ndryshojnë. Njohja thellohet. Sot ne bëjmë dallimin, për shembull, se orientalizmi i Spanjës është i ndryshëm nga ai që ka qenë në Francë, në Itali apo në Gjermani. Për ne është e rëndësishme se si ai i pari e hapi këtë rrugë. En Espagne, évidemment différent de ce qu'il a été en France, ce qu'il a été en Italie ou en Allemagne, tout ça sont des choses très différentes. Oui. Et donc voilà, aujourd'hui on en sait beaucoup plus parce que c'est lui qui a ouvert la voie. Et c'est important. Et ça c'est extrêmement important. C'est très important, oui. Et ça me venait la demande, la question... Duke lexuar librin, patjetër që më vinin dhe mua në mendje pyetje të ndryshme mbi orientalizmin, po edhe për ngjarjet ditëve të sotme. Për shembull, dikur Antiktoni e parashikonte si një ndeshje midis qytetërimeve, këtë konflikt që ne sot kemi. Por unë mendoj se është shumë e ndërlikuar se kaq. Oui, fort heureusement, c'est pas du tout un conflit de civilisation, c'est bien plus complexe que cela. Les Albanais sont bien placés pour le savoir. Po, është shumë komplekse se kaq dhe për fat të mirë që nuk është një ndeshje qytetërimesh. Extrêmement violente d'une certaine branche de l'islam, qui sont liées énormément avec... Unë mendoj se ajo që po ndodh sot është ekstremizmi i dhunshëm i një deget islamit, shumë i lidhur me armatimet e gjirit persik, që investohet për të formuar fanatikët, që është një vizion shumë i kufizuar i shumëllëshmërisë muslimane. Et ça, c'est un peu le danger d'aujourd'hui, c'est qu'à la fois, dans les yeux de l'Europe de l'Ouest... Rreziku tjetër i sotëm është se në të njëjtën anë mjaft njerëz në Europën perëndimore mendojnë se nga Maroku e tutje të gjithë janë fanatik të dhunshëm dhe rreziku i dytë se ka një ekstremizëm të islamit sunit drejt një versioni gjithnjë më radikal. Dans l'islam sunnite vers une version de plus en plus radicale des choses. Oui, c'est ça. Si francez, si njeri që keni jetuar në të dy botët, mendoni se perëndimi nuk them se patjetër ka bërë gabime, por a ka patur skema dhe keqkuptime me një gjykim sipërfaqësor? Peut-être a eu des schémas ou pas des erreurs, mais des malentendus, un peu superficiels. Oui, bien sûr. Mais c'est-à-dire que, à mon avis, Kjo është e sigurt. Sipas mendimit tim që prej 150-200 vjetësh, vendet si Franca, Anglia, Shtetet e Bashkuara, sidomos në shekullin e 19 ishin krejtësisht të verbuara nga interesat e tyre, që do të thotë se nuk mendoheshin, por vepronin si ai fëmia që sheh një kuti me bombone dhe nuk reziston dot pa e marrë. Ils peuvent pas résister à en prendre un. Et ils ne pensent pas aux conséquences. D'une manière globale. Ils pensent pas de façon globale. Nuk mendonin në mënyrë globale, as për pasojat.
kanë qenë të fokusuar në rivalitet mes tyre, që binin mbi kurizin e vendeve të lindjes së mesme. Ishte gjithnjë rivalitet mes Shteteve të Bashkuara, Francës e Anglisë, Rusisë, pastaj Rusia, Arabia Saudita dhe Irani, e të tjerë e të tjerë. La Russie, l'Arabie Saoudite et l'Iran, ce sont ces rivalités-là qui font le malheur du Yémen ou de la Syrie. Pour les gens. Voilà. Pour les gens. Oui. Mais c'est rarement... Këto rivalitete i sollën fatkeqësi Yemenit, për shembull. Rallëherë mendojnë dy herë për atë që bëjnë. Sinon, très certainement, on y réfléchirait à deux fois. Eh bien, est-ce que vous pensez que la France, après les Mendoni se Franca, pas ngjarjeve të rënda që kaloi, ka patur reflektime dhe ndryshime në politikën e saj? De changer un peu, de s'approfondir différemment? Je pense que oui. Malheureusement, j'ai bien peur que la réponse soit avant tout sécuritaire. Mendoj se po, por për fat të keq, më duket se përgjegjësia është kryesisht në aspektin e sigurisë dhe se nuk tregohet interes për të ndryshuar gjërat në nivel afatgjatë, për të përmirësuar jetën ekonomike dhe sociale të periferive. Des banlieues dont sont issus la majorité des terroristes français. Mais néanmoins, je pense qu'il y a vraiment un changement d'optique. En tout cas, il y a un renouveau de l'intérêt. Por, nga ana tjetër, shoqëria tregon shumë interes. Suksesi i busullës është prova e këtij interesi, e dëshirës për të njohur më mirë botën. Aujourd'hui de connaître bien mieux ce monde qu'on doit vivre ensemble. Oui, tout à fait. Et que c'est la... Mendoni se lloji i romanit që shkruani ju ndihmon në këtë drejtim? Aide. C'est difficile à dire. C'est difficile à dire. Je ne sais pas. En tout cas, ce que j'espère, c'est que les gens qui lisent mes livres... E vështirë ta them, por ajo që shpresoj është që njerëzit që lexojnë librat e mi të arrijnë të ngrejnë pyetje, si është historia jonë, e përbashkët apo jo, çfarë vendi kemi ne dhe ata, a mund të shohim botën si të barabartë, e të tjera si këto. Po kështu, kënaqësia që t'i jep lehtësia të shtynë të kërkosh libra dhe të autorëve më të largët që nuk i njeh. De textes lointains d'auteurs par la traduction. Ça, je pense que c'est moi ce qui me... Po, përmes busullës ne njohim shumë personazhe, po edhe personalitete, histori të ndryshme, të vërteta ose jo. Edhe muzikën. Et de la musique. Oui. Non, ça serait très intéressant ça. Mais par exemple avec si mund t'i tërheqim të rinjt drejt këtyre temave? Comment on peut faire de les faire intéresser sur ce thème et ces livres? Alors, déjà, vouloir intéresser les jeunes avec des livres, c'est pas facile. Nuk është aq e lehtë të tërheqësh të rinjt drejt këtyre lloj librave. Megjithatë, unë kam patur përvoja shumë pozitive me të rinjt për librat e mi. Për shembull, me librin për Michelangelon, i cili mori edhe çmimin Goncourt të liceistëve, që do të thotë se më shumë se 1500 liceistë kishin votuar për librin tim. Voilà. Donc, alors que on pourrait... Do të thotë që kemi shpresë. Ka shpresë. Themi shpesh se nuk lexojnë e tjerë, por nuk është e vërtetë se njerëzimi e merr veten pastaj. Et c'est à nous de faire en sorte que tous ces gens qui savent lire lisent des livres. Nuk kam shumë besim te njerëzimi, por ne na takon të shtym ata që dinë të lexojnë librat dhe të mos i lexojnë gjërat vetëm në telefon. Quelque chose de plus. Alors peut-être qu'il faut transformer nos formats. Au moins de réfléchir. Oui. Au moins de réfléchir, oui, c'est vrai. Oui, parce que c'est le seul moyen d'être libre dans ce monde. Mais même Por episodi që na treguat që në Prishtinë kishte më shumë se 200 të rinj, ishte shumë entuziast. Prandaj dhe nuk duhet jemi pesimist që të rinjt nuk lexojnë. Oui. Po, duhet të ruajtur shpresa. Alors, je fais une question cliché. Po ju bëj një pyetje klishe, po punoni në ndonjë temë tjetër? Oh, je travaille toujours, vous savez. Là, je viens de finir une bande dessinée. Unë punoj gjithmonë. Sapo kam mbaruar një plan të një romani me grafika me një grafiste libaneze që quhet Zeinabia Rashed, me temën e refugjatëve në Gjermani, në Berlin dhe mendoj të botohet vitin që vjen. Et là, j'ai un gros projet de roman qui sortira sans doute l'année prochaine. L'année prochaine. Keni plan tjetër botimi me shtëpinë botuese Buzuku? Oui, alors il y a le livre qui n'est pas là, le 5e. Po, është libri i 5 që botoj në Shqip. Titullohet Rruga e hajdutëve dhe tregon historinë e një refugjati maroken në Barcelonë, e që do të dalë së shpejti. Devrait sortir très bientôt en albanais, ces jours-ci. Oui, pour nous, c'est très bien. Alors, il y a beaucoup de choses dans les mains.
Pra keni shumë gjëra në duar. Ju falenderoj shumë, ishte vërtet shumë interesante. Shpresoj të vini përsëri në Shqipëri, të njihni më mirë vendin tonë dhe ne do kemi akoma shansin të lexojmë libra të rinj tuajt. Unë ju falenderoj. Të kaloni sa më mirë këto 2 ditë këtu. Merci à vous. Shumë faleminderit. Au revoir.